Për kundrejt akuzave për bashkëqeverisjen me Lëvizjen Socialiste për Integrim, kandidati për garën e kreut të Partisë Demokratike akuzon eksponent të Lëvizjes Socialiste për Integrim për ndërhyrje dhe ndikim kundër tij nga strukturat e qytetit të Lush, një spor në DNI dhe të përfaqësuesve të lartë të LSI-s. Oldashi kërkoi nga baza e demokratëve që të qëndrojnë larg spekulimeve. Ka një përpjekje të tmerrshme nga vektorë të majtë brenda shtypit shqiptar. Po ti shikoni takimet e analistëve që nuk gjejnë kurrë asgjë, janë të njëjtët që e luftuan me të gjithë breshrinë e tyre Partinë Demokratike para zgjedhjeve. Janë të njëjtët që tani po përpiqen të bëjnë diversion. Janë të njëjtët që na vodhën votat me parat e pista që vodhën gjatë pushtetit tonë, të cilët po përpiqen durim proces. Gjatë takimeve në Lush, një Berat, Kuçov dhe Poliçan, Oldashi theksoi se zgjedhjet përpasuesin e liderit historik të demokratëve janë një proces vlerash, një gardë dinjitoze që je pesh vendimarrjes së antarësisë, ndërkohë bëri thirrje demokratëve të marrin pjesë sa më shumë në këtë proces. Kjo parti nuk është krijuar për të ndënjur në opozitë. Demokratët nuk kanë asnjë minutë dhe asnjë ditë kohë për të humbur. Partia Demokratike ka një mision ende të pambyllur. Misionin që ka nisur në vitin 90 kur është krijuar, misionin që e ka rimarrë në 2005 dhe e ka çuar deri në 2013, misionin që duhet ta rimarrë me shpejtësi për të bërë Shqipërinë Europiane, atë Shqipëri që kërkoi që ditën e parë themelimit saj. Kandidati për kreun e Partisë Demokratike Oldashi është shprehur se kjo forcë politike që përfaqëson nuk ka më kohë për të humbur pa arritur qëllimin e saj të qenit në pushtet, ashtu sikundër dhe meriton.